Por si sa kua më 2016-ën, por më fort, sepse rreziku është më i madh tani. Qeveria shqiptare i ka të gjitha, do ta marrë këtë, duhet më fort akoma dhe do ta hedhim dhe në mënyrën ligjore për ta do ta hedhim dhe në gjykatën kushtetuese. Fundi fundit, sepse kjo bën desh çdo biznes. Është drejt hap çdo person në Shqipëri ka drejt hap një biznes. Por dhe çdo shoqat e cila është organizuar ligjërisht në Shqipëri ka drejt bashkohet me dikë, ka drejt dikush hyn, dikush del, është vullnetare. Dhe bashkimi që do të bëjë qeveria shqiptare është me qëllime shumë negative dhe me dëme shumë të mëdha që do t'i vinë në qoftë se po qëse, se unë besoj që nuk do aprovohet, është një tymnaqi punë e administrisë fiskale që donte të bënte zoti Rama dhe qeveria e Ramës, por besoj se ne do bëjmë shmos të gjithë së bashku, dhomat e huaja që operojnë në Shqipëri, por dhe grupet ndryshme interesi për t'i thënë ndal, për t'i thënë ndal këtij. Unë po e quaj një marrëzi. Kjo nuk do sjell asnjë të mirë dhe do sjell veç të liga. Para se të bëshe ky duhet diskutuar me grupet ndryshme, me dhomat, me të gjithë. Si do jap unë tani, do jap haracin unë, apo do jap taksa për një grup, për një dhomë që cila nuk është zgjedhur nga mua. Unë do marr edhe ato 2 lekë që mbledh nga antarësia tani, që nuk kam asnjë tender, a më të voglin tender, as me grupet me jashtë, as me brenda. Dhe tani të më marrë dhe ato 2 lekë dhe të më zbuloj se cilët janë antarë që të veti dënoj prapë të vej në dera e dyqanit dhe në dera e asaj supermarketit apo marketit të vej që veria shqiptari që të qiko se ti je antarë i asaj, këshu që e dim në se qarë po bëhet dhe pëse bëhet. E dim ne dhe do të themi botërisht, por po themi që kjo është një dëm i madh që do t'i bëhet edhe biznesit shqiptar, do t'i bëhet edhe atyre pak zerave që kanë mbetur, ne do mbetemi kundër çdo lloj qeverie kundër. Jo vetëm kësaj qeverie, kemi qenë shumë të fort me qeverinë e zotit Sali Berisha për fiskalizimin, për korrupsion e tjera tjera dhe vazhdojmë të jemi me këtë qeveri të korruptuar deri në qelizën më të vogël të saj.